Është edhe më i madhi ndaj drejtuesve të UÇK-s. Mirëmbrëma Orhan, atëherë me qenë se sa po e përcollëm një kronikë nga kolegi Art Breshë e shpati lidhur me procesin i cili ka nisur sot dhe që është pritur prej kohësh, jo vetëm prej të akuzuarve të cilët janë në qendrën e paraburgimit në Shevelingën prej datës 4 dhe 5 nëntor të vitit 2020, kur edhe janë arrestuar pas konfirmimit të akt akuzës në 26 tetor të vitit, të pati vitit, pra në 2020, ka pasur pritshmëri të mëdha edhe nga familjarët e tyre dhe nga përkrahësit e tyre të cilët përveç protestës kanë zgjedhur që t'i përkrajnë të njëjtit edhe nga sala e gjykimit, pra nga galeria, në fakt, ku edhe janë lejuar të qëndrojnë familjarët e tyre me cilët janë përshëndetur krejt shkurt në fund të procesit, për shkak që gjatë gjithë kohës Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi dhe Recep Selimi kanë qenë të jetë interesuar lidhur me akuzat që ka paraqitur sot zyra e prokurorit të specializuar në nisje të këtij procesi të madh. E ka çelur procesin Alex White, ngushtrues i detyrës së kryeprokurorit të prokurorisë së specializuar në Hag, për t'u lënë pastaj vend edhe 5 kolegëve të tjerë të tij prokuror, të cilët kanë elaboruar akt akuzën, e cila sapo ka dalë me më pak modifikime dhe me më pak redaktime, pra në fund të shkurtit të këtij viti u janë hequr disa redaktime dhe po lidhe me njëherë me kronikën, me qenë se bëhet fjalë për zbulimin e disa krimeve që pretendohet janë kryer kryesisht në Jablanicë, në Kleçk dhe në Llapushnik, ku kanë marrë pjesë individualisht pra këta 4 ish eprorë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, të cilët përveç për përgjegjësi komanduese akuzohen edhe për përgjegjësi penale individuale, të cilët kanë kryer krime lufte dhe krime kundër njerëzimit, sikurse ka thënë prokurori Alex Whiting, për të fituar pushtet për shkak të oponentëve të tyre politik, siç janë ata të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Dhe sot Jakup Kastrati dhe Cin Desku janë dy emra të cilët janë zbuluar në seancën e sotme në nicje të këtij gjykimi si dy ish-zyrtar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, duke u bazuar në akt akuzën e cila nuk përfshin emrat të tyre, ata më 30 tetor të vitit 2018 ndaluar jashtë leqëm, si kurse ka ndodhur edhe me 440 persona të tjerë. Pra në përgjithësi kjo është shifra totale që është dhënë sot prej prokurorisë, të cilët janë ndaluar jashtë leqëm, dhe prej tyre mbi 100 pastaj edhe janë vrarë kryesisht në këto zona që sa po përmenda, pra në Jablanicë, Llapushnik, Kleçk, si zonat kryesore, por edhe në gjithë territorin e Republikës së Kosovës, në afër 40 pika kryesore, po ashtu edhe në Cahan dhe në Kukës të Republikës së Shqipërisë. Menjëherë pas kësaj, pra pas deklaratave hyrëse të Alex Whiting, janë dhënë edhe detaje tjera nga prokurorët tjerë, të cilët kanë marrë dhe kanë analizuar komunikatat dhe deklaratat të cilat janë lëshuar nga vetë ushtria shlirimtare Kosovës ndër vite, për të treguar se UÇK-ja ka qenë konsoliduar veçse në periudhën e akt akuzës prej marsit 98 deri në shtator të vitit 99, madje edhe më herët se kaq, pra ka qenë duke funksionuar bazuar në deklaratat që kanë dhënë vetë ish-eprorët e UÇK-s gjatë kohës së luftës me deklarata, por më pas janë lëshuar edhe disa video të tyre dhënë për intervista në televizionet të ndryshme pas luftës deri në vitin 2019 edhe 20, para se të njëjtit të arrestoheshin dhe njërën prej tyre, pra kanë shfrytzuar për t'i ballafaquar edhe Recep Selimin dhe Hashim Thaçin. Mirë po sapo ka dalë kjo video e Recep Selimit, të cila akuzon Hashim Thaçin për njërën prej komunikatave, specifikisht për atë me numrin 59, kemi parë që të njëjtit nuk kanë dhënë ndonjë shenjë, pra nuk kanë dhënë asnjë reagim gjatë procesit, pra gjatë seancës së sotme, pavarësisht se në rastet e tjera kur u janë lexuar akuzat, të njëjtit edhe kanë reaguar disi me dyshim dhe gjatë tërë kohës kanë qenë duke marrë shënime dhe të koncentruar, për shkak se sikurse kemi marrë vesh po e përgatisin lëndën e tyre dhe po ndihmojnë faktikisht, po u japin dorë edhe ekipeve mbrojtëse, të cilët menjëherë gjatë ditës së nesërme, pra duke nisur sërish në orën 9 të mëngjesit, do të japin fjalët e tyre hyrëse, duke nisur 3 orë pra me mbrojtësen e Hashim Thaçit, Gregori Kihu dhe më pas edhe me mbrojtësit e Veselit, Krasniqit dhe Recep Selimit. Gjatë gjithë ditës sot, përveç prokurorit Alex Whiting, e ka potencuar disa herë edhe Claire Lawson, pra prokuroria që në Hag aktualisht sot, sikurse edhe në dy gjykime tjera paraprake që janë dhënë deri në akt gjykimet, faktikisht ai ndaj Salim Mustafës, i cili është për krime lufte dhe ai i cili nuk përfshihet në jurisdikcionin e dhomave të specializuara, faktikisht ndaj Hysin Gucatit dhe Nasim Maradinaj, nuk është duke u gjykuar lufta e ushtrisë lirimtare të Kosovës, nuk është duke u gjykuar lufta e Kosovës për liri, por janë duke u gjykuar këta katër krer, pra krerët e shtabit të përgjithshëm, të cilët organ vazhdimisht i
referohen si ndërmarje e përbashkët kriminale për përgjegjësinë e tyre individuale, për shkak se pavarësisht trimërisë dhe guximit të jashtëzakonshëm ka viktima vuajtja dhe torturat ndaj të cilëve kanë qenë të paimagjinueshme, sikurse ka potencuar sot edhe zyra e prokurorit të specializuar. Faleminderit shumë për këtë paraqitje. Ndërkohë, Jona, a ti ka pasur dhe një protest? Po, në fakt, përderisa brenda gjykatës nisi procesi, jashtë protestua kundra saj që po cilësohet padrejtësinë e luftës shërimtare të UÇK-s. Madje midis burrave grave të mbledhur nga pjesë të ndryshme të Evropës e më gjerë, qëndroi edhe e bija e Jakub Krasniqit. Me këso pankartash në